Gara koncesionare për ndërtimin e aksit rrugor Milot-Ballre është përmbyllur pa ankesa për dokumentet e tenderit, duke i hapur rrugë shqyrtimit të ofertave të dorëzuara nga kompanitë. Në total janë 3 kompani që kanë shfaqur interes, ndërkohë që nëse dhe kjo fazë përmbyllet me sukses, atëherë do vijohet me nënshkrimin e kontratës me kompaninë fituese dhe nisjen e punimeve për këtë segment të rëndësishëm, pjesë e korridorit Adriatiko-Jonian. Gara koncesionare synon pikërisht gjetjen e një kompanie private që do të ndërtojë aksin, një proces që sipas dokumenteve të tenderit parashikohet të zgjatë 30 muaj nga nënshkrimi i kontratës. Sipas dokumenteve të tenderit që shoqërojnë garën koncesionare, vlera totale e parashikuar e projektit është rreth 365 milionë euro pa TVSH, ndërsa kozgjatja e kontratës do të jetë 35 vjet. Në këtë vlerë përfshihen kostot për projektimin, operimin dhe mirëmbajtjen e rrugës, që do jetë autostradë kategorisë A nga rrugë kategorisë C që është aktualisht. Aksi Milot-Ballre është i gjatë rreth 17 kilometra. Rruga fillon në nyjen e Milotit, ku do lidhet me segmentet e tjerë rrugor, Milot, Suman, Kashar, Leka i rruga e Kombit, dhe do përfundojnë në rrugën ekzistuese Tiranë-Shkodër në Ballre. Ky aks është pjesë e korridorit Adriatiko-Jonian, i cili është identifikuar paraprakisht si pjesë e korridorit TEN-T mesdhetar, duke shtrirë korridorin kryesor të rrjetit të Bashkimit Evropian në rajonin e Ballkanit Perëndimor.